Shumica e muslimanëve pashat të madhin Zoti qofshat një fal. Shumica e muslimanëve vujnë për vizionin dhe kuptimin e thellë Islam. Të largohesh nga këto që ne po themi, nuk e ke intend çfarë ndriçimi dhe të ardhmë do bëj madhi Zot. Ai që cakton se caktimet e kësaj bote dhe të botës tjetër i cakton shumëdhusin suprem i gjithfuqishëm i madhi Zot. Qofse ti ruash dhe krijon vizingërim, qofse ti shton arsimin, qofse ti shton formimin, qofse ti shton karakterin, qofse ti shton moralin, qofse ti shton etikën, qofse ti shton elegancën, qofse ti shton elasticitetin, qofse ti shton sjelljen, qofse ti merr ndryshimin në ynor, ti nuk e din ku arrin, a do të jetosh i jetë në të madhin Zot apo do të jetosh një jetë pa vlerë. Ti e zgjedh. Unë e zgjedh, ne zgjedhim.